Привет! Чфаш жайни на роскоп, пъщ иди. Я ташо. Иди Рома. Пса кеми хороскопи, на? По е кеми да е палем рува. А по, а? Парова. Катър корик, чфар... Гафоре. Он ям гафоре. А по, окей. Че хитс по тук, си не гафоре. Иди Рома хороскоп сайн. Се, онек што ме дата нук и дик до хороскопит. Po, një ditë më përpara, okay, pas këtë... Concert, a i bjen... Gafore. Let's okay, go, pja nisim. Ok, a i ledzojmë gaforen përën, për shumë për ditë e këmë e pasë. Edhe titullu, i a ledzojmë i diramës horoskopin në sotë. Po, pra... Një ditë e mirë kjo e sot mja për gaforen, ta kemi të qartë. Një ngarkes emocionale do të rezultoj diçka shumë e bukur, pasi do t'ju kthej emocionet e vjetra që kishit ko pa i përjetuar me njeriun e zemrës. Beqarë do t'kin dashuri në shikim të parë, atër kurse presin, da i keni besem lojmet këqia për financat, do t'keni shumë probleme. S'pas ka qenë diçka specifike për... Edhem se prita mës najte lasë. Jo, mirë ko ka mirë. Po na pëlqen, mu për veti po më pëlqen. A, edhe për ti? Po. Vish ka financët, nuk është që ko ka mirë për të nash. Ok, atë kalujem prej fillimit, edhe jemi me shenjën e dashit, shenjën e marsit, ditë prillit. Një ditë e mirë kjo e premte për të lindurit e dashit, sot juve do të dini se si të shprehni një ndjenjat partnerit ose partnerës, ajo që ju du të keni parasysh është të mos i fsheni ndjenjat dhe mendimet. Beqarve do i ndodhin gjera të rëndësishme të cilat do i ndryshoj njëtën, lajme të mira për financat, ata do t'jenë të ekuilibruara. Financat, pas nga mi balancu pak. Okej, kalujmë të Demi. Okej, ju keni qenë disi të pasigurt, është Auloni Demi? Aulona e Demi? Po, Auloni është Demi. A kemi dem tjetër? Më duket që jo. Ju keni qenë disi të pasigurt, fjalla është kryesisht për marrë dhe njën tuaj në qeft. A u lëmë bjen kaq. Por kjo ditë do t'ju jep një sens të ri sigurie që do t'ju pëlqaj shumë. Beqaret duhet të bëjnë ende durim për të gjetur njerion e duhur. Në planin financiar, të regani kujdes me shpenzimet. Kalujmë tek binjakët. Keni disa... Dhe nuk kemi përgjigje nga uloni fare, kështu që... Keni disa probleme sentimentale, por energjia juaj sot është e mjaftueshme për të përballur me to. Përqëndroni sa më shumë të mundeni. Beqare do jeni jashtës, por sërish nuk do mund të gjejnë personin që po kërkojnë. Me shpenzime të regani sa më të matur, ose do të keni pasoja. Ishte edhe kjo horoskopi ditor për binjakët. Okay. E gaforën veç e lexuam më parë, e tash dalim tek Luanin. A kemi Luan? Më duke s'kemi. Jo, shanj e flakës, sot do të ndjeni të pasigurt dhe të qudetshëm, një ndjesi e panjohur, po ju drithram pa e kuptuar, por mos u friksoni në këto qaste, po përjetoni diçka të re me partnerin, që se kishit provuar më parë, beqaret më në fund të realizojnë një takim breslënës. Në plan gjërat duken mirë. Luani është. Hajde shkojmë te Virgjëresha, apo ata të gushtit, te Genci. Virgo. Sot të lundurit, nuk e kom shkruan, për e ka nga bukta, sot të lindurit e kësaj shenje, do kaloj një ditë të mrekullueshme me partnerin ose partnerën. Ju pëlqen të buzëqeshni dhe t'i bëni të tjere të ndihen mirë, vazhdojnë në kështo, beqarë do kënë takime dhe aventura kalimtare, asgjë më shumë. Edhe financat në vështirësi. Gantë. Apo të pështatën? Që ko ka sot në ditën të anë. Që shiki financat, mirë kajtë? Ja pas ka qëllu, asë të dhe. Okej, kalujmë të pëshorja. Okej, kalujmë të pëshorja. Progresit do tjetë iluzioni juaj sot për ju të dashuruarit. Iluzion, okej. Mos u mërzisni, thjesht qetësoni dhe pranoni se disa gjëra nuk mund t'i kontrolloni. Beqaret nuk do jenë ende gati të ndryshojnë statusin e tyre, buxheti do jetë i mirë.
Apo më tregoni me cilin shenje, shenje kështojnë i përshtohet mas shumë t'in lidhje ose në shoqëri Kur ose... nuk i kum këshyr, kështu, mi thonë, për shumë nëse më shkëmë o abeti, më një përshtaj, mi thonë që fa shaje i e. Seriozisht e kia, dhe më thunë t'i anis me bisedu me dikoj në raport lidhje, se së t'interesojnë shenja. Po. Ti të njëta? Luan. A do t'me kriju barje, unë fajti ku ki ka furë, unë e përshtohet, okej, më shumë të përruvi. Se gjithë për të haraj. Dash. Dash, bre, pora. Unë i fundit, kështë që që t'i ofër. Me sa dash, me sa janar... Që bjen, shkurt. Prill, prill, prill. Prill, okej. Okay. Me sa prill? Mars edhe diri në fund prillit është. Po pa ka rëndësi kjo. Mm-hmm. Po që shenja të ujet... E cila është ajo shenja në vesha, shenja honës, a cila... The ascending. Moon sign, apo? Po, moon sign. E qka? Cëllën e ki? Dashin e kam. Dyherë dashja? Po. Rising sign, që është shenja në ngritje, po. Okay. E kam nga forën, cancer, edhe kam shto intuitën e nga forëvë. Shit. E unë që to du mi ditë. Po tri jënë të rëndësishme, do të thëtë, është shenja, në shenja edhe dush në aplikacion. Okej, okay. Qështë është aplikacioni? A e din datën e lindjes, datën përmendoj orën, orën. Se di, se e video, po e di. Përshka këse, po. Krejt ora i përcakton këtu tri shajet kryesore. Unë e këmim 5.40 ditën e bajramit, kur ka fëvoj këtu në hoxha? 5.40, po. Okej, okay, ta të rëgoj pas në misione. Mështë ja përdo të tojë se më bëndë dikush nëse. How to find, ne se vazhdojmë ne e lecojmë akrepin, apo? Po dhe ti të rëgoj se në astrologi është aplikacione. How to know the three signs, shkruja. Ose për publikun, qysh me i gjejtë tri shenjat. Kalujmë tek akrepi, bujar nga. Këtë ditë do të ndjeni mjaft energjik, madje niveli juaj i energjisë është më i lartë se zakonisht. E kështu s'po do këtë heq, dhe se ka marrë gjumë mirë po, për akrepa tjerë. Shtyeni vetën të bëni gjëra që nuk kishit menduar kur se doja delnit. Beqaret kanë gjasa që të gjejnë sot personin e duhur. Financat do mbrohen nga dielli dhe nuk do kemi vështirësi. Shëndret. Hajtë qovë. Jo, a mundesh edhe një herë? Cila? Okej, okay, qak e vim. Financa do mbrohen nga dili dhe nuk do keni vështërsi. E pëse s'ka ka me qërë? Po më kishën. A i kalu me së pëfë faktura. Së pëfë faktura. Kalu barët me kërem dhjimit. SPF së pëfë. Po ka interesant, përshka po, kësa një planet edhe jo mësu jo Venusi, jo kështu ama djeli me mbrojnë. Djeli garant është gruja e akrepit do t'i jam mbrojnë. Lecë është i qëtarin. Okej, okay, s'pëm lenë do më thonë me qëtë mund sa në lira. Okej, okay, shi qëtari. Ju ndjeni se jeni zhytur në monotoni sa i takon jetës në qift. Ndaj, mendoni disa gjëra të reja me partnerën. Çfarë presni, eksploroni kufit tuaj. Beqarët më në fund do fillojnë një histori të bukur dashurie, financat do jenë të mira. Okej. Okay. Okay. Shi qëtari e kalove testin. Një pishonja me që i pacanët më mirë. Okej, okay, mire pas ke lexu, kalujmë të gjithjopi të shenja e okullt, përveç janë dimër, janë ashtu edhe si njerëz, janë shumë të ftoft, nuk japin dashuri, po nuk pranojnë as me marë, janë kështu i largojnë, po, nuk ka nevoj për ndimën e kërkoj. Kështu që kalujmë të gjithjopi, një dit mjaft e mirë kjo e premte. Jeta juaj në qeft po shkon si më së miri, jeni të lumtur me gjithçka që ju rrethon dhe nuk ngurani t'ua tregoni të tjerëve. Beqaret duhet t'i pranojnë ftesat sepse vetëm kështu mund të ndryshojnë statusin. Financat do të mbesin të mira. Po më duket këto lajme ishin të mira për Britçapin. Po, po. Hey, një pyetje. Po. Që e karakterizon një shenjën e pa, mua. I am zjarr, uj, tok, ajër, po thot which of the four elements match your personality. Ku jeton peshku? Nuj. Ujit. Shenjë ujit. Jo, për qka e pasqyron personalitetin tem, unë e s'pudja jam. Unë jam shenjë flokës. Shenjë ujit është pesh, pishku. Po, po. Po. Nëse e ki shenjë në ujit, më thonë është person i qitë, i po, kuptushëm, tërsa shambon... e zjarët është pak impulsiv temperament. A je shenjë ujit, apo? Po, a je shenjë ujit, apo?
Okej, okay, edhe një pytje se këtu bo. Po, praktikisht që në këtë ti, përshet, gaforja edhe akrepi shenja të ujet. Që do të thotë, ju shkarni me shenja atë flakës. Po. A, që ishqy mu në flakën? Po. Prejma po që të sigurit. Okej, nga... Përshkaj këse jënë shumë temperamenta që një shenja flakës. Shenje flakës. Do më thonë, ti dash shenje flakës, e shigjetari që është? E shenje flakës. Do më thonë, flakë me flakë me kushkan, a? Pse s'ma lezove shigjetari? Shkan, po dy të keni shumë sene me thonë. Që... Po. S'du m'ja lezove as horoskopit. One... Amo jo, nuk ku gjerë E pse? Por nuk e di që atë nuk mujta me lezu. Okay. Amo jo, nuk ka të bëj, yeah. S'ka lidhje, bre. Po... Okej. Okay. Ta është shtu juri, për më duket, apo? Pishu im pak ujrat, se... Emotional, logic... Jo, ujrat për flogën. Loyal, enthusiastic, clever... Na fani, sojtë, më gjas pak kaotik. Okej, okay, kalujem tek ujore, ose Aquarius në anglisht, edhe shumë shpesh e shohim. Një çështje jo shumë e rëndësishme, po ju ngatron mendimet dhe ndjenjat lidhur me partnerin, partnerën. Kjo është një situatë e përkohshme e cila do të kalojë sa hapë mbyllsyt. Beqare do ke një ditë të mbushur me takime mbreslënëse dhe financat do të jenë të mira. Edhe në fund e kemi peshqet. Hajde. Nga jam e vëmendur tash. Një ditë me mjaft zhvillime pozitive në jetën në qeft. Argëtimi do jetë në thelb të veprimeve gjatë kësaj dite me partnerin ose partnerën. Ajo që këshillohet është që ju të tregoni sa më pozitiv me veprimet e juaja. Deri këto nuk e për ty, vazhdojmë. Për beqaret nuk parashikohen ndryshime. Oh. Sa i takon financave, duhet një menaxhim më i mirë për të kaluar problemet. E vërtet, se jam të argju palidhe. Si duke djeli nuk o ka të imbrojt financa. Mune e hanën e farë marës, ja. O një kënë interesant të shumë. Po, hajde pi gjojna që atë shenë ascending edhe moon sign? Po. Për mua? Pa e bune. Po, së për djejmë të e bose kjo, po të shti kanë test, një që bëjtë. A me me po? Ja, pret. Which one of these gestures do you expect from your partner? Buying a gift. Quality. What was the thing you had to work the hardest for? Nisë se po mjen, bisedojmë. Po, bisedojmë. Okej, apo më tregon tash shenjat e flakës, po shkrikan me shenjat e ujit. E po, bje shenja e tokës, shkon me shenjën e ajrit. Ajrit, po. Po. Okej. Okay. Qëfar shenja ishte ti? Akrep. Ok, ti po shkrike pra me... Gens ti virgjeresha. Virgjeresha, qëfar shenja është? Virgjeresha, unë do kërë nuk shkan me kërkan. Po, a është ujit, qëka është? A, është ajrë. Qëfar qanje je? Virgjërisha dhe. Po, pe kuptoj, po ajrë përket së katër grupe jënë. Zjarë ujë nuk është, tashja tokja... Ajrë. Ajrë. Air sign. Okej, okay. Tokja ajrë u kryu. Ndryshe ata që janë shanja të tokës, janë shumë tjeshtë, janë shumë humble, nuk janë mendjemdhaj edhe... njerës shumë mirë për qenë në rritin e juaj. Edhe pëse si jamon, po që... Po, sigurisht. Shenje flakës dhe. Okej. është koha, pra, që falim dërë juve vajza, falim diri shumë për këtu informacione, edhe për përse që do të shkemi pas pak të pjesa e debatit. Pa tjetër. Falim diri. Veç, i ardhëm drejt fundit bisedës me vajza, tani është koha që t'i falenderojmë edhe miqët tanë, e që janë mjaft në numër, dhe ju e dini që